Përshëndetje, përshëndetje të nderuar miqtë e mi, përshëndetje të nderuar ndjekës, ja ku po ritakohemi sërisht me mua Tiron Halilin, pikërisht këtu në kanalin Monitor TV. Jam sot këtu me ju për të nisur ditën tonë maraton, për të nisur ditën tonë të gjatë, në fakt, të komentimeve, të lajmeve më të fundit që kanë të bëjnë me showbizin shqiptar. Të gjithë duan të dinë se çfarë po ndodh me yjet, çfarë po ndodh me jetën e tyre, çfarë po ndodh me përditshmërinë e tyre, dhe me patjetër që unë do t'ju sjell të gjitha informacionet që unë kam arritur të siguroj deri më tani në kuadër të këtyre personazheve. Do ta nis ditën e sotme, do ta nis me shumë dashuri në fakt, me një dyshe që kanë ditur të na dhurojnë vërtet emocion, me një dyshe që kanë ditur të na falin vërtet dashuri dhe me një dyshe që na kanë bërë vërtet për vete. Do ndaloj tek Brikena dhe tek Mateo. Brikena dhe Mateo së fundmi kanë qenë në shënjestër të mediës rozë, por nuk mund ta them vetëm së fundmi. Shënjestra nga media rozë për to ka qenë gjithmonë, sepse pothuajse i kanë përndjekur se nga kanë lëvizur, ku kanë shkuar, çfarë kanë bërë, si kanë qenë sjelljet e tyre, si kanë qenë mimikat e tyre, si vazhdon raporti i tyre. Nëse ju thoni po Tiron pse sjelljet, po sjelljet dhe mimikat janë një farë vule që tregon se çfarë ndodh, se si është raporti dhe se si është marrëdhënia. Mateo dhe Brikena fatmirësisht kanë patur një raport të mrekullueshëm, edhe pse ka patur lajme të ndryshme, edhe pse ka patur hamendësime të ndryshme, kanë qenë bazuar në sjelljet e tyre, por unë gjithmonë kam qenë dhe dua të jem koherent me atë se çfarë unë kam thënë. Domethënë, çifti gjithmonë ka qenë i vërtetë, çifti gjithmonë ka qenë, le ta themi, në një marrëdhënie fantastike dhe nuk ka patur kurrë krisje në marrëdhënien e tyre, pa marrë parasysh lajmeve, interesave për klikime që në fakt ato kanë bërë. Sot Mateo dhe Brikena janë të lumtur pas një pushimi goxha të mirë për të dy. Domethënë, dyshja ka vendosur që të shijojë momente dhe të kënaqet në Turqi. Kanë qenë në Bodrum të Turqisë, ju e dini shumë bukur. Kanë ndarë disa momente me ne, nuk i kanë ndarë të gjitha momentet, me thënë drejtën. Kanë ndarë pak momente me ne, pak momente që janë pritur shumë bukur nga publiku, janë komentuar shumë, janë analizuar gjatë dhe aty kemi arritur të shohim vërtet një marrëdhënie fantastike dhe një marrëdhënie korrekte. Pyetja që më vjen më së shumti nga publiku është kjo, Tiron, çfarë tani po ndodh me çiftin, çfarë po ndodh me Brikenën, çfarë po ndodh me Mateon? Nga rrugëtimi që patën dhe nga udhëtimi i bukur që patën, domethënë Brikenës i ra të qëndrojë shumë gjatë kohë në Shqipëri, pasi që Top Arena realizoheshte si emision çdo natë, transmetoheshte çdo natë live tek publiku dhe Brikena e kishte shumë shumë të vështirë që për një muaj të tërë, le të themi, të udhëtojë pothuajse çdo ditë drejt Kosovës, të takojë familjarët e saj, të takojë shoqërinë e saj atje, rrethin dhe gjithçka që në fakt e rrethon dhe Brikena me patjetër që aktualisht, aktualisht ndodhet në Prishtinë, por me një zemër shumë të madhe drejtuar Tiranës, aty ku ka edhe gjysmën e shpirtit të saj. Brikena është në, domethënë, në projektimin e planeve për të ardhmen, bazuar në një pyetësori që ajo kishte hapur në Instagramin e saj. Brikena pyetën publikun se ku do të dëshironit që të më shikonit, domethënë kjo tregon, nëse do të flasim për prapavijë, kjo tregon një prapavijë se po bëhen bisedime që Brikena të startojë me një emision. Unë në fakt do ja kisha këshilluar që Brikena ta kishte emisionin e saj bazuar në karakterin e saj, domethënë atë lloj emisioni për ngjyrën e fushës së Brikenës, por gjithsesi domethënë do ta shohim në vazhdimësi se ku do të jetë Brikena Selmani, edhe pse unë kam dyshimet e mia, e kam thënë disa herë domethënë që do të jetë në trotuar. Po ashtu dhe Mateo bën planet për të ardhmen e tij. Zakonisht është edhe një mekanizëm tjetër te ky çift që kur nuk janë bashkë, nuk postojnë gjëra nga përditshmëria e tyre. Do me thënë, Brikena dhe Mateo duan që postimet e tyre në story apo postimet e tyre në reel të jenë postime të cilat në të vërtetë ngjallin kureshtje te publiku, ngjallin pikëpyetje te publiku dhe ngjallin interes te publiku. Dhe në këtë rast, do me thënë, Brikena dëshiron që të ngjallë një farë lloj interesi te publiku dhe jo më kot i bën ato postime. Do me thënë, postimet e Brikenës nuk janë postime të kota, janë postime me vend dhe për këtë gjën, në fakt, unë e admiroj dhe duartrokas Brikena Selmanin, e cila dëshiron që gjithmonë, do me thënë, të na surprizon me gjëra të bukura. Raporti i tyre është raport fantastik, është një raport që gëzon shumë dashuri, gëzon shumë mirëkuptim, do me thënë, çifti ka gjetur shumë gjuhë të përbashkët, i bindur jam për këtë gjën që afrimiteti që ato kanë krijuar në pushimet tashmë në Bodrum i kanë ndihmuar që të krijojnë një botë edhe më të bukur për njëri tjetrin dhe kjo në fakt më pëlqen shumë dhe afërsia që ato kanë e kanë bërë marrëdhënien e tyre që të jetë edhe më e lidhur, edhe më e afërt, edhe më e dashur. Unë ju uroj të gjitha të mirat, shpresoj që gjërat ju shkojnë gjithmonë kështu, do me thënë, kemi çfarë presim nga çifti, por nuk duhet të bazoheni te fakti që nuk postojnë story, nuk nxjerrin story dhe marrëdhënia e tyre është një marrëdhënie që ka luhatje, është një marrëdhënie që ka krisje apo është një marrëdhënie jo funksionale. Do të thënë, nuk do kisha dashur që t'i shoh gjërat kështu. Thjesht Brikena dhe Mateo story zakonisht i nxjerrin në momentin kur e mendojnë që duhet të ketë story, e mendojnë që duhet të ketë një postim në fakt në rrjetet sociale që ato duhet ta nxjerrin. Do të thënë, në atë pikë Brikena dhe Mateo nxjerrin diçka nga përditshmëria e tyre, në përgjithësi marrëdhënia, do të thënë, është shumë korrekte, gjërat janë shumë interesante në raportin e tyre dhe shpresoj që gjithmonë në këtë rast, do të thënë, të ndjekim marrëdhënien dhe raportin e tyre më të mirë. Vazhdoni të më ndiqni me subscribe, vazhdoni të shkruani komente në faqen tonë, do më thënë YouTube, në video tona, në ato që ne i postojmë, sepse më besoni që do të kemi shumë gjëra interesante bazuar këtyre ngjarjeve. Përshëndetje, përshëndetje të dashur miqtë e mi, përshëndetje të nderuar ndjekës. Edhe në këtë minutazh do të ndaloj edhe një herë tek Gjesti për të sjellë lajmet më të fundit. Siç duket, Gjesti po kalon një krizë lëvizjesh të mëdha në jetë dhe nuk po gjen dot rehati në asnjë kompani ku ai në fakt nis rrugëtimet. Kompania në të cilën Gjesti bëri kontratën për të vazhduar rrugëtimin e tij artistik muzikor, kompania 316 Music, siç duket tashmë po merr fund në bashkëpunim me Gjestin, gjë që në fakt është bërë si lajm që Gjesti ka hequr dorë që muajin qershor nga kjo kompani e cila merreshte me të drejtat e këngëve të Gjestit. Gjesti po vijon që të jetë në qendër të vëmendjes me aktivitetin e tij muzikor, ndërsa së fundmi ka publikuar këngën nga Solina në bashkëpunim me Dhurata Dorën. Krahas projekteve të reja, artisti ka qenë aktiv edhe në skenë me performanca të ndryshme. Një tjetër zhvillim në karrierën e tij, Gjesti nuk është më pjesë e 316 Music dhe nuk bashkëpunon më me menaxherin goxha të famshëm që në fakt mori një famë të madhe vitin e kaluar nga Gjesti, Bonard Ajvazi. Ndarja mes palëve raportohet të kenë ndodhur gjatë muajit qershor përpara nisjes së sezonit veror dhe pas përfundimit të Alb Festival ku Gjesti mori pjesë. Bashkëpunimi mes Gjestit dhe 360 Music ishte bërë publik më 7 maj të vitit 2025, pak javë pasi ai u shpall fituesi Big Brother VIP Albania. Në atë kohë kompania njoftoi se artisti i ishte bashkuar ekipit të saj. në SGM Management, duke prezantuar marrëveshjen si një kapitull të ri në karrierën e tij. Gjatë periudhës së bashkëpunimit, Gjesti solli disa projekte muzikore, mes tyre këngën Veshu Ndrequ, që në fakt është një këngë që ka thyer rekorde shikueshmërie, ndërsa në maj të këtij viti publikoi edhe EP-in Soundin i ri. As Gjesti dhe as 316 Music, më falni, nuk kanë bërë një njoftim publik për ndarjen apo për arsyen që e çuan në përfundim të marrëdhënies profesionale. Do të thënë, siç duket, Gjesti edhe me Bonart Ajvazin nuk ka gjetur dot këtë qetësinë. Çfarë do të ndodhë me fatin e Gjestit, do të thënë, askush nuk e di, por Gjesti po bën lëvizje shumë të mëdha. Ne e dim që Gjesti nuk ka postuar më asnjë fotografi dhe asnjë video që i takon në fakt 316 Music. Kjo tregon që Gjesti dhe Bonarti kanë ndarë krejtësisht rrugët. Tashmë Gjesti, siç duket, është krejtësisht në një hyrje të re apo në një kompani të re, ose të gjitha këto të drejtat mund t'ja lërë në menaxhim vetes së tij.